80% e prodhimit të mollës në njësira administrative të progrit në bashkinë Devoll ka shkuar dëm. Gjithçka ka ndodhur brenda pak minutash një ditë më parë, kur breshi shkatroi në masë konsiderueshme, kryesisht pemtoret me moll, të cilat kishin lidhur tashmë kokrat. Dëm ka pasur edhe në kultura të tjera buqësore, kryesisht në perime, por dëmtimi i mollës është mjaft i madh, ajsa sipas fermerëve këtë vit nuk do të kenë prodhim. Një gjë e tillë përkthehet në humbje të madhe për fermerët e të gjithë fshatrave të njësisë Progur në Devoll, të cilët kanë hedhur sasi të konsiderueshme lekësh për të kujdesur për premtore me moll që janë burimi vetëm i të ardhurave për familjet e tyre. Fermerët shprehen të pafuqishëm për të përballuar dëmet, ndërsa i kërkojnë ndihmën e shtetit për dëshpërblim. 1500 butal moll. Nuk jetoj dot. Kam tat me lomort. I lutem shtetit për dorë. Po ja, rajë breshe i dje. Era 2-3 herë. Edhe tash ja duket vetës. Qatë mund të themi neve, demi është shumë i madhë. Fshatin tonë mund të thuash 100% e ka u dhejtë për breshe, jo vetë fshatin tonë, po edhe në maturishtë, ca ngojnë edhe një pjesë të vranishtit. Demi është kolosal. Nuk ka ngellur pentore pa u dëmtuar. Me 15 minuta që vazhdojtë breshe, ishim pikun e prodhimit, për 2-3 javë dhe fillon të dilja e modës. Sot ne kërkojmë të paktën shtetit, në mbështetim ato që kemi shpenzuar. Nuk duam fitimet, asgjë për gjeje. Investimi është kolosal. Çdo gjë, modë, tomate, fasule, kërkojmë ndim nga shteti. Ska ndim, s'kemi nga ti ndim. Ndërkohë në të gjithë bashkinë e Devollit, dëmi shkaktuar nga breshi në pemtoret me modë ka arritur në 20%. Kryebashkiaku i Devollit, Eduard Duro, i kontaktuar, tha që se prej pasdite së djeshme janë ngritur grupet e verifikimit të dëmeve, të cilat do të shkojnë në çdo fshat për të evidentuar dëmet dhe për t'ia dërguar më pas të gjithë praktikën emergjencave civile për dëshpërblimin e fermerëve.